Tirana Slashdi është event i pari këti loj në Shqipëri, një aktivitet që synon të transformoj ekosistemin e startupeve. I pranishëm në këto aktivitet, kryetari bashkisë të Tirana së Rion Velia i theksoj rëndësin e lirisë në zhvillimin e si përmarjes. Një nga gjërët e tjera që më ka shqetsuar, është si ka mundësi që kur bëhet një sondaj me trind filandes, me trind estones, me trind izraelit, 70-80% e tyre thonë, kur të rritëm, duhet bëhem si përmarës. Ndërko, sondajët tona janë akoma 70-80%, kur të rritëm duhet punojnë në shtetë. Sepse kërkojmë një rogë, nuk kërkojmë që të zhvillohemi. Kërkojmë një komfort, nuk kërkojmë rezikë. Kërkojmë një siguri, nuk kërkojmë një sfitë. Blendi Gonë, gja Ministrë i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, të shprehun bështetin për të quar më të këto projekte. Ne duham që punojmë për shumë të e përse kaxë, edhe duham që të kryojmë një trek ku të gjenerojt një vlerë dhe një fitim i cili tjetë shumë i rëndësishëm për shëqërinë. Dhe prandaj duham që tek Durana, tek tek parku, tek 150.000 metrët katëror që ne kemi në Gjavzotaj, apo ku do tjetër, si që thamë, të punojmë që të licensohemi për punë të cilat në sjelin në gjepë një mirëqenje shumë të lartë. Për mes një platforme të fuqishme për rjetë dhe ndari një orish, Tirana Slash bën bashkë si për mares, investitor dhe lider të industris për të nzitur inovacionin.